Creu-i alternativă să afrim gașii, thot se bădă idele, se dămă nuk po arintă, dhe akordohen nëse vet vendosja dhe creu-i saj Albin Kurti janë të rëndësishëm për politik bërje në Macedoni. Kështu Gashi e komentoi takimin në Prishtinë të sekretarit gjeneral të LSDM-s Milje Zeçevic dhe sekretarit organizativ të vetëvendosjes Alim Rama. Gashi thot se për kreun e BDI Sali Ahmeti, Albin Kurti është i mirë vetëm kur është në interes të BDI-s. Por në të është konfuzë si duket kam problem me BDI, në ta nuk po meren vesh, se Sali Ahmeti t'i pengon Albin Kurti, LSDM-a e pas ka nevoj për Albin Kurti në për vetëvendosjen. Më thonë, mendoj se duhet t'i sharojnë të dilema ata, se cili është roli i vetëvendosjes në Macedoni, pozitiv apo negativ, dhe kur ti sharojnë ato dilema, mendoj se duhet të dalin. Si pas Gashit, as krerët nga Tirana e as ata nga Prishtina, as njëherë nuk ndërhyjnë atë çfarë vendime duhet të marrin partitë politike në Macedoni, veçanërisht tani kur një vendim të rëndësishëm duhet ta merë Alianca për Shqiptarët. Ndërkohë, nga LSDM dhe vetëvendosje nuk zbuluan detaje nëse në atë takim në Prishtinë është biseduar për aktualitetin politik në Macedoni, por vetëm njoftuan se kanë diskutuar për bashkëpunimin mes dy partive si antare të përbashkëta të Platformës Socialdemokrate. Nga ana tjetër, Bashkimi Demokratik për Integrim për fshirjen e vetëvendosjes në koalicionin opozitar e konsiderojnë si përzierje në çështjet e brendshme në Maqedoni. Megjithatë, nuk presin ndonjë ndikim në zgjedhjet e 8 majit. Kjo bidi za direktni podrshki i učestva imalo i porano od predsedatelski od kandidat, kojšto beshe, poto beshe minister vo vlata na Kosovo preko učestvo na visoki eksponenti na predizbornite sobiranja i mitinzi. И тоа се покажа дека политичката сцена на албанците во Република Северна Македонија е консолидирана. И не очекувам, како што не влијаеше предходно, да влијае на било кој начин и сега. Përndryshe, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në Maqedoni ishte i pranishëm verën e vitit të kaluar, kur mori pjesë në inaugurimin e rrugës Adem Damaçi në Çajir dhe inaugurimin e rrugës Selcvic në Tetov.